Përsëri një Shein haul tjetër, këtë herë me rroba për bebushin tim të bukur Logan, që e kam këtu dhe po flet. Gjëja e parë është një super xhup i zi, i thjesht, nuk është se ka ndonjë gjë të veçantë, është nga ata xhupa që duket shumë i lehtë në dorë dhe zakonisht që janë shumë të ngrohtë. Logan ka 2 vjet, dy dimra, që po vesh xhupa nga Shein edhe është çuni shumë rehat. I kam pas marrë disa modele të tjerë, po tani janë ndrova. I mora një çik për çuna më të mëdhej. Edhe ky xhupi, siç e shikoni, i thjesht fare me kapuç. Rrinte shumë bukur në trup, se është një çik stili pak si oversize, kështu pak si i gjerë. Shumë i bukur. Kam një tjetër, që është super xhup, por nuk e mbaj mend. Ky është i madh apo tjetri? Nuk e mbaj mend për çfarë moshe ishte ky. 90 deri 180, po të më vesh. Logan, çka ke, mo shpirt? Është ky modeli tjetër. Në qoftë se mbani mend, kur kemi shkuar në Skoci, kam pas veshur një të tillë, po të zi, edhe kam mbajtur çunin val, edhe është deri në fund të këmbëve, i dukeshin vetëm çizmet e zeza që kishte veshur, ishte super ngrohtë, se është goxha i trash, dhe me qenë se më pëlqeu ai ziu, i mora edhe këtë në ngjyrë jeshile, se është shumë jeshile e bukur. Po kam përshtypjen që kjo do të jetë tani për 3 vjeç. Super. Në këtë ua sugjeroj 100%. Shumë xhup e mirë. E brenda është kështu. Ndërkohë Logan po më ndihmon dhe po hap xhupin tjetër. Thank you very much. I cili është ky kuqi. Ky është identik me këtë, apo jo, s'është identik. Afërsisht me këtë që ju tregova. Thjesht ky është më i madh. Këtë mund ta ketë për dimrin e ardhshëm ose ndoshta për, besoj po, për dimrin e ardhshëm. Me që se më dha mundësia, e mora që këtë herë edhe do ta ketë aty në dollap kur t'i vi rada për ta veshur, po edhe ky është fantastik. Të dy këtu, ky që nga një çik më i rënd, edhe pjesa e jashtme është pak copa më e trash se sa ky, ky që nga çik më fësh fësh, po duken të dy super. Këtë që kam provuar, ua them me bindje. Ky që është më i trash, do jetë akoma më i mirë. Dhe diçka tjetër që kam këtu nga Cozy Pixies janë dy palë pizhama. Këto janë me një drer, tuta bluz, kështu. Edhe këto të tjerat janë me babagjyshin, fix për t'i veshur çuni për Christmas. Look, Logan, do t'i veshësh këto për Christmas? Kush të pëlqen më shumë, këto të kuqet apo këto të tjerat? Apo të dyja? Kodet do t'i keni si gjithmonë në për komente ose te kutia përshkrimit. I love you, Mommy. I love you, Logan.